Forcat ukrainase po i shoqërojnë në çdo hap. Në kësore thana, sigurie, kryeministri Shqipëris Edi Rama dhe ai i Malit të Zi, Dritan Abazovic, të mërkurën pan nga afër shkatrimin e rrethinës së Kievit dhe dëgjuan për jetimet e të mërshme të agresionit rus. Kjo gjendje rënduar e qytetit të shëndruar në Gërmadha pregu liderët balkanik, të cilët vizituan edhe ekspozitën me dëshmi të luftës ruso-ukrainase. Mbështetjen e tyre për Ukrainën e treguan para presidentit Volodymyr Zelenski, i cili doli jashtë pras mysafirët shqiptar. Por ai u angatroi emrat në paralajmërimin e vizitës në rrjetin e tij social. Abazovicin e quajti kryeministër të Shqipërisë e Ramën të Malit të Zi. Gabimi teknik u rregullua shpejt derisa ukrainasi i falenderoi shumë për vizitën e tyre në Kiev. Këtyre nuk ju bashkangjit fizikisht edhe kryeministri Maqedonisë së Veriut Dimitar Kovacevski, por përmes një video lidhje tregoi se është në anën e Ukrainës. Eni Koçiri konfirmoi se mori edhe një përkraje nga tre liderët. Shqipëria, Mali i Zi dhe Maqedonia e Veriut mbështesin dhënien e statusit të vendit ton kandidat për antarësim në BE. Në këtë rrugë evropiane, vendet tona nuk janë konkurente, por vetëm plotësojnë dhe forcojnë aftësitë e njëri tjetrit. Abazovici dhe Rama janë udhëhecit e parë të shteteve të Ballkanit perëndimor që zyrtarisht vizitojnë Ukrainën.